Ne importojmë lule shtrydhe të huajve? Jo, nuk importojmë fare. Në këto moment nuk importojmë. Ne vetëm o eksportojmë dhe kemi mbi gopje të tregut shqiptar me lule shtrydhe. Pra, por, ne në këto momente e zotrojmë vetë tregun tonë, kur vjen punat e lule shtrydhja. Vetë tregun tonë, por problematika që konsumatori shqiptar nuk po e blen lule shtrydhën shqiptare, është kjo se shpesh e gjem lule shtrydhën të mykur në vasket. Pra ndaj duhet standart më i lartë në tregtimin e lule shtrydhën. Nuk duhet të qëndrojnë e tjerë. Qartë. Po shqitë dhe në rrugë. Në frigorifer, ky lloj standardi nuk duhet lejo të shitet lule shtrydhja në rrugë. Alban, tani, këto standarde, për thënë vërtetën, ne i kemi pas më keq për para 10 viteve. Dhe njerëzit prapë në rrugë shisnin lule shtrydhën, s'ka gjetur njeri lule shtrydhën të mykur. Se tani dhe kjo është një gjë... Frutat e tjera duhet të lejohen, por lule shtrydhja don siguri të lartë dhe qershia. E kuptoj pra, po ne gjithmonë lule shtrydhën dhe qershin, tani kjo është e vërteta. He kemi marrë aty për jashta, ke ai fermeri ose tek ai dyqani vogël që i nxirrte të gjithë vasketat, i nxirrte për jashta. Pra, se kalbet më shpejt thua sot. Po pra sot që ne flasim, pse ankohet për myk, unë jam dakord te mirëmbajtja. Mirëmbajtja është gjë tjetër. Mirëmbajtja është element shumë i rëndësishëm, po dhe dikur kjo mirëmbajtje me sa kemi vënë re, e një llojt ka qenë si këtë vit. Shiko, më përpara, ne kemi pasur munges të lule shtrydhës dhe nuk kemi pasur as shumë tregtues të lule shtrydhëve. Dua të them diçka, në momentin, para 10 viteve, ne e shistim lule shtrydhën dhe për 2-3 orë nuk mbetej lule shtrydhëja për ditën e nesëm. Ndërsa sot mbetet për ditën e nesëm dhe e përzin lule shtrydhën e freskët me lule shtrydhën e mbetur dhe kontaminimi ndodh edhe më shpejt. E kuptoj.